cujos medios de política por conflicto en el teatro en ditas de no te engajó en el tema de cuestiones que interesó a los grupos de interés de comunidades a veces Shqipëris do tjetë një shqetësim jo për opozitën do tjetë shqetësim për grupin dhe për mua fatkesisht Partia Demokratike do të vinë parlamentin e ri me një dhëmballë të prishur të cilën as nuk ka kurajë ta shkul as nuk ka vullnet ta qetësoj por kjo nuk është asnjë arsye për të marrë me dhëmballën e saj asnjë motiv për të gëzuar shpërfytyrimit të PD-s për shkak të infektimit të krejt fytyrës së saj nga ajo dhëmballë duke fërkuar duart dhe duke fjetur mendjen me idenë se sa kohë dhëmballa do të jetë aty, fytyra e Partisë Demokratike do të jetë pavotueshme. Ne nuk e kemi pasur prej kohësh dhe pavarësisht se kemi lënë një përshtypje shpeshherë të ndryshme, e nuk duhet ta kemi në asnjë mënyrë për gjatë mandatit tretë luftën tonë me Partinë Demokratike. Dhe në fund të këtij mandati më shumë se asnjëherë më parë ne nuk do të vlerësohemi për çfarë i thamë, çfarë i bëmë. Partisë Demokratike në mexhelisin e politikës llafeve, po do të gjykohemi për sa më lart do ngjisim Shqipërinë këto 4 vjet dhe për sa do të jemi afruar majës ku ky vend meriton të jetë në fund kësaj dekade.